Ky është momenti kur Parlamenti i ka dhënë votë besimin qeverisë së re me kryeministër Edi Ramën. Me 82 votat pro të mazhorancës e 55 vota kundër të opozitës, Parlamenti i ka dhënë fund seancës maraton që zgjati 2 ditë, duke votuar kabinetin Rama si dhe programin politik të qeverisë për vitin 2013-2017. Nga 139 deputet të mandatuar, në sallë munguan kreu i PPD-njës Vangjel Dule dhe Sali Berisha, i cili la 60 minuta para votimit sallën e parlamentit, duke i paraprirë qëndrimit kundër të grupit parlamentar demokrat, por jo vetëm. Fjalë dhe asgjë konkrete. E drejta për informim nuk është e drejta për mashtrim. Të flasish këtu 24 orë, pa as një shifër, pa as një afat, pa as një kosto, asgjë prej gjëje. Pak para votimit, kryeministri Rama ka ironizuar qëndrimin e demokratëve, duke i kërkuar atyre të sillen si opozitë në të mirë të vendit. Më mirë vazhdoni gërmimet të gjeni kokën se sa të gërmoni në këtë anë të parlamentit. Kryefjala ishte që ky nuk është program. Pa folur pastaj për paraqitjen time programatike që u kthyen motiv për të ikur deri nga salla me pretendimin se po ushtroi dhunë. S'keni parë asgjë akoma. E habitshme. Dhe kjo është pema e familjes së nënës time. Kjo është për sekretarin e partisë që mungon. Lidhja e degëve kushërore shkon në vitin 1720. Tani, unë nuk e di, a keni ju që merreni me kushërinë e botës ndonjë pemë familjare që zbret pas në shekuj. Po kështu në sytë parë, janë më tepër se kushëri një çift i vjetër politik të unsall, se sa unë me zojnë arrito. Dhe më duket se nga gjithë ju dalja në opozitë, ati çifti i ka ardhë për mbarë, se ulen bashkë si në një stolë ke parku i parlamentit, edhe hynë e dalin me njëri tjetrin. Ndërsa demokratët reagonin ndaj fjalës së Ramës, ky fundi tha se opozita duhet të bashkëpunoj. Edhe debati ynë për një dokument të shkruar dhe me rudh pas votë besimit qeverisë, ballafaqimi ynë për punët konkrete që ne do të bëjmë mbi këtë program. Puna juaj është fjala dhe ne do të dëgjojmë. Fjala jonë është puna dhe ju do na shikoni. Faleminderit. Diskutimet për programin qeverisë zgjatën rreth 16 orë, ndërsa në seancën maraton nuk munguan debatet mes mazhorancës dhe opozitës.